Territori shqiptar për datën 27 shtator do të ketë mot me kthjellime dhe vranësira të lehta e kalimtare. Pasdite vranësirat do të shtohen në zonat malore, por nuk priten reshje. Moti do të jetë i ngrohtë. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 17 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 30 gradë Celsius në zonat e ulta dhe qendrore. Gjatë ditës pritet të ketë rreth 10 orë diell. Reshjet do të jenë ineksistente. Era do të fryjë lehtë deri mesatare nga drejtimi verior me shpejtësi 4 deri në 8 metra për sekond. Në Bregdet era her pas here mund të arrijë deri në 9 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 2 deri në 3 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 27 shtator 2025 pritet të jetë 7 deri në 8. Sipas burimeve astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth 6:26 minuta, ndërsa perëndimi rreth 18:37 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 20 deri në 30 gradë. Kukës, 17 deri në 26 gradë Celsius. Peshkopi, 18 deri në 27 gradë. Tiranë, 20 deri në 30 gradë Celsius. Durrës, 21 deri në 29 gradë. Kavaj, 21 deri në 29 gradë Celsius. Elbasan, 20 deri në 30 gradë. Berat, 20 deri në 30 gradë Celsius. Korçë, 17 deri në 26 gradë. Vlorë, 22 deri në 29 gradë Celsius. Gjirokastër, 19 deri në 29 gradë. Sarand, 21 deri në 29 gradë Celsius.